Shqiptarët i njojnë, shqiptarët na njojnë. Ne, pa diskutim, që kemi gabimet tona. Ne, pa diskutim, që kemi tmetat tona. Ne, pa diskutim, që kemi shumë e shumë gjëra për të bërë akoma, si që kemi dhe jo pak gjëra për të korrigjuar. Pra, pa diskutim, ne nuk jemi më të mirët e mundshëm në imaginat, por ama më të mirë se ne, as ka pas, as nuk ka. Dhe nga ana tjetër, nga ana tjetër, shikojini vetë, sa pak janë, do jenë gjithmonë më pak, çdo ditë, edhe pse mund bëhen gjithmonë më të dhunshëm duke qenë më pak. Gjithmonë më pak do jenë. Se ata kanë edhe një problem tjetër. Nuk rrin dot pa dhunë dhe kur nuk i del kush përpara fillojnë rrafin njëri tjetrin. E patë si përfunduan në spital babe birë që kishin dalë në protest kundër qeverisë njësoj si tjerët dhe hëngrën një dajak me shufra hekuri, kokës, ku që dizë për çfarë arsye, por në thelb, sepse ata nuk kanë asnjë gjë tjetër për t'i ofruar këtij vendi përveç dhunës, presionit, shantazhit, kërcënimit. Janë shumë të trembur. Dhe përveç saj janë të alarmuar nga reforma drejtësi. Kanë kaq frikë nga reforma drejtësi sa janë kthyer njësoj si beni që ecën vetë tek rruga në pyll natën, që këndon, që dëgjoj zërin e vetë edhe të nxjerrë frikën nga errësira. Kur bërtasin dhe kur u lërin, mos e harroni kur, e kanë nga frika. Frika nga zgjedhjet, frika nga drejtësia. Dhe kanë hyrë në panik edhe në një rrugë qorre, pa logjik. Se të thua është pa vizion, është e tepër se t'ju kërkosh atyre vizion, është kërkes vërtet e egzageruar.